Duke u përgjigjur që në muajin shtator, me që kriza nuk pret shumë që të miratohen buxhete, ne bëm të mundur që të rrisim pagat për mbi 7.000 punonjës të policisë së shtetit në masën 15%. Besoj unë është më e madhja e bërë në një moment të caktuar. Këtë rritje do ta garantojmë në mënyrë që ndryshme me buxhetin e 2023-shit dhe pa diskutim edhe më tej. Dhe për pjesën tjetër, pra për 20% të pjesës mbetur të punojësve të policisë, ky buxhet do garantoj një rritje prej 7%. Po kështu në të gjithë sektorët apo agjensitë e sigurisë, ne kemi aplikuar një rritje të rëndësishme të pagave, si një përgjigje drejt për drejt e kërcënimit që vjen nga inflacioni i luftës. Për gardën e Republikës, janë 1.300 punonjës që do të marrin një rritje page 7%. Për agjensinë e mbikëqyrjes policore, një agjensi që ka filluar funksionimin në bazë të një ligji krejt të ri dhe që po jep rezultatet e veta me një herë të dukshme, të prekshme, në rritjen e performancës policisë dhe luftën kundër korrupsionit brenda rradhëve të policisë, kemi një rritje në 86% të agjensisë, kemi një rritje mesatare prej 13% të pagave. Dhe për pjesën tjetër të mbetur, një rritje prej 7%.